Po, Zoti Ugljani, mund na thoni se për çfarë është biseduar ditën e sotme, a ka pasur në një farë mënyre dakordsi në tryezën e konsultimit? Po sigurisht që na si pas mendimit që kemi marrë që një gati një vjetë e 3-4 muaj u bisedu për qeljen e urës dhe vlerave demokratike që ura si simbol më hapë për qarkullimin e automjeteve, por u konë takimi sigurisht për vendimin që na po presim si kuvendi komunal që në kemi pru që të lirohet edhe hapësira publike, edhe të pas mundësi qytetarët edhe sidomos automjetet për lëvizjen e lirë, por sot kam pas bisedime qysh me ardhe të procesi i lirimit e urës për qarkullimin e automjeteve, jonë konë prezente dhe nga misionet ndërkombëtare, por bi asoj mbledhjes konkretisht su dal me efektiv, nai rezultat efektiv, sepse jonë ardhe të pengesa nga një subjekt politik ku jonë konë ndodhit jashtë komunës, sidomos te ura e Ibrit, ku faktikisht në detyren që kanë punu konkret edhe që kanë marrë urën nga komuna edhe nga ekzekutivi, mi mshelë çdo lloj grafitet nacionaliste, u ardhi të pengimin nga do antarët subjektit politik ku si policia ka marrë masat dhe tani u ardhejt faktikisht një lloj konflikt ku siç e keni po edhe zëvendës drejtori ju ka shpjegu që cilat drejtat janë qytetarve, por ata kanë vazhdu tani protestin edhe të stacioni policor në pjesën veriore, ku masanina për mes prokurorisë jo liru dy persona pi subjektit politik edhe që ta shohë situata e qetë. Po, Zoti Ugljani, ditën e sotme është bërë gjithashtu edhe kontroli fizik i urës, si pas specialistëve, ajo ka formë të mirë, madje makinat të rënda, tonazhit të rënd mund të kalojnë lehtësisht. Kur pritet që të hapet ura e Ibrit dhe nga kush merrni urdhër? Nga qeveria e Kosovës duhet të marrë gjithashtu edhe një konfirmim nga ana e forcave paqëruese, si funksionon procedura për hapjen e saj? Sigurisht se sot edhe ministrat zotre Durmishi, por edhe mas mbledhjes që u konë kodër komunës edhe kryetari bashkarisht me ministrin për pushtetin lokal e kanë vizitu dhe problemet teknik që para shikimet që është ajo ura për, edhe për kamionat të rëndë, por që aty u jonë konë edhe forcat e këforit, ku mas si pas raportimeve nga ministri që mas 2-3 diteve do tjetë raporti, por sigurisht në ditet në vejim do të ketë bisedimet edhe konsultimet edhe me ndërkombëtarë që urat qarkullon për automjetet, por sigurisht edhe do të ketë edhe tensione matutje, sepse edhe Serbia po ndikon shumë në pjesën veriore për mes... Ku e vini re këtë? Ku e vini re këtë, Zoti Ugljani? Çfarë mund ta thoni diçka më shumë mbi qytetarët serb që jetojnë atje? Ju jeni kryetari i komunës Mitrovicës, ditën e djeshme ka pasur një protest. Kush i organizon ato? Si është, le të themi, tensioni mes tyre? Edhe në zonë najrë në pjesë veriore e din qysh morin frym sidomos komuniteti i shumicës sërbë, sepse ata jonë të obligum të dolin protestat, sepse ajo edhe dje u pasë për mes një konsensus jonë arrit marveshjet politike dhe lista sërbska edhe partit opozitore, ku dje u ardhë dhe të promovimi një ish edhe do tjetë lider i sërve, si sigurisht që i pavarur ish u konë kryeshef i detyres për gjyqësi Nikola Kabashiq. Na edhim, që, sepse Mitrovica është shumë veni pa. I vogël, si domos pjesa veriore edhe si pas bisedime me komunitetit sërbë, sepse e kemi kojshi, e kemi bisedimet,
edhe e dim qysh po shkojnë rrjedhat në pjesën veriore.